A thonë mëthalu, edhe hadisi i fundit i dersit sotit, ka thonë mëthalu ma ba'athani Allahu bihi. Ka thonë Rasullullah alayhi sallatu wasalam, sa i përket punës teme, edhe me atë që më ka thënë Zoti mua tek i ummet, është një shembull, do të mundohemi me bon thjesht, hadisi është shumë modern, hadisi është shumë me kuptime të ngritura, unë do të mundohem ta bëj shumë thjesht katularçe që të kuptohet më mirë. Ka thonë shembulli i punës teme, edhe mua që më ka thënë me te Zoti xhelle xhelaluhu, është si shembulli i shivit edhe i tokës. Çka ka këtu? Ka thonë kur bjen shi, toka më ne har don disa pjesë. Sa i përket shiut, toka don disa pjesë. E ka pas për qëllim xhamati ndershëm. Sa i përket Kurani Kerimit i cili Allahu ma ka thënë, edhe njerëzit të cilët e pranojnë, don tri pjesë pra po. Numër 1, pjesa numër 1, ka thonë toka e parë, e cila shivin e pranon edhe e fut më rëndësi. E pranon kur të bere edhe e thith, e fut më rëndësi. Çka rrëve prej kësaj? Ka thonë, fa anbetat il kalaa wal ushba il kathir. Ka thonë, ban bereqet, bim dhe bari. Ban bereqet, bim dhe bari. Në regu, do me thonë, pahi shivin tokë, mrena, a ka bim dhe bari? Ska bime dhe bari. Pa hi Kurani Kerimi, mrena në thalsie në njeriu të cili për kitab të Allahut e ka pranu, a del bereqet prej ati? A ka frit prej ati muslimoni? Nuk ka frit. Gjemotin dërshëm, që si janë këto kalëpësëza? Shka shkryin këse, shka bëjnë si ma abeti? Nuk ka i fe faktikis mrena. E thot jam musliman, shivi islamit nuk ka depërtu mrena. Ka thonë, ki problema prezent, fjallë, shi i kara, toka se e ka pranu mrena, Aje që e pranon mrena, banë bërë që thonë, pjesa e dit, loj i dit i tokës, wa kane minha e gjedim, amsakat il ma, fa nefa Allahu biha nës, pjesa e dit e tokës, e fort, gurore, rasore, kara shinta, e mban mante, për nuk e len me batis, e mban si përfaqet, ka thonë Rasullullah alayhi sallatu wasalam, edhe pe kësa i toke ka dobi. Cëllabra kjo dobi. Ka thonë, pin hajvan në ta dhe njerëzit. Se ka me në bitok ujë sa dush. Pin njerëzit edhe hajvan. Kusha ki njerit, ashtë ki hadisa shumë i komplikum, këtë hadis nuk du të ne ble lirë. Ka thonë, këto janë qëto njerëz, të cilët e bajnë uniformën e islamit. E bajnë, e shem dikush për mane, e thotë, një musliman i lamë. Një musliman i lapë, betbe, i kish hi e i kish, më konë më s'fole kur. I kish hi, ama më konë kur më s'fole, pare në lapë shka ta fole harabe banë. Pa më jene mirë, uj përmi tokë sa dush, ka rashi sa dush, toka se ka si mrena, pini sa në të lajvan, ka dobi. Ele ki që ketë dobi e ka, veshët si aj, matët si aj, herët si aj, pasër të misë, runa zotë me bome prekë dikun mrena, gje, me dini shenë. Harabate banë. Të spiti mandorve në gjami falet, shkon, bani badet, la ilaha illallah, salawat, kënë regull, por unë a zot, i kanu do intereset vetat, jam kanu një gardë, runë a zot, me shku me akput një mull, prej degës e cila për mi gardë nu dhe avar, e një cull i vogël, se cull nuk janë si plesht bura, a i kur t'ka përse e për s'ka i dirvetua, edhe runë a zot në këtë vakë që shti prej lajote për mi duvar, pak avar, ka sokaki, a i nuk asi une. A i bat barki mrena grof për një kokë tërë të ngatë, cë ullë ashaj, anë se ka angër të shpia. Edhe a i munohet me këshiru kola, më s'ka dhe një zanë elbete spako të hef një grapë. Një grapë të vogël, sa të dalë e qaqë. Runa zotë janë do, me nodhë për përmone me pa këta se e boni këta. Po këta e boni katunin konflikt. E rathinën këta e të lovitin, do për që si pun shtetët i kanë prishë. Heqimetet i kanë prisë për një qësit vogël dishka. E ki të spit po në gjami po, ama ja interesi kër ju prak një kokrush një sa e boni ketë. Ka thonë, pjesa e tret e tokës, fëkenet, fasada ta i fëtu minha ukhra, lahi e të mësiku ma, wala të mbitu këla. Ka thonë, pjesa e tret e tokës, thot, asë se ma përmi tokë shivin,
asë se thit mrena, asë që bindi diçka prej ati. Kush janë këto? Kur të bere shivin qeremide o burra. Arjati? Arjati? Jo. A ka me pi më dikush? A kini një kisi shku lop me pi ujnë qeremide në kulëp? A kini një zinë në rëdhen për pishin ujnë kulëm shpijës? Jo. A ti i kam shu pi ka e shivit, edhe më një hare ka ra poshë në borë. Të në mas, a ka bi gruna gjë? Zbinë gjonë, nuk me lëtë kalamoqë në tavanë. Edhe disa njerës ka thonë Rasullullahi s.a.s. të umetit tem do t'jenë kështu. Kur t'ju fjollët fjallë Allahu Gjelle Gjelalu, do dhe të parve, ju hinë kokë edhe në shpirt mrena. Pjesës ditë e ninë edhe qertë ju morin lakmi, folin se islami a i mirë, qertë në sonë plejtive, e pjesë e tretë janë si qere midja në kullu ma gjë. Jam shonë fjallë Allahu Gjelle Gjelalu edhe këtanë prej kokës të masë më njëherë, të këto asë që binë gjo, asë që pritët më bo mirë. Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shanu ne e bafë të mundën që t'jemi na pjesë e pare tokës t'i dini se bashkë që shtu pjesë e pare e tokës për këtë fej ishin generata e cila e tunë me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allahu Gjelle Gjelaluhu edhe mës na mundësof me u basi to o zëtë më në mundësona me ju nja ative ka thonë Rasullullah sallallahu alaihi wasallam illem të kunu kemi slim të shëbëhu bir rijali illem të kunu kemi slim. Në gjanë ju mundën, mundënu me ju nja burave edhe pëse sjeni pjative. Lillahi.